Kosova mund të kthehet masave të pjesëshme shtrënguese për shkak të rritjes së vazhdueshme të rasteve me COVID-19. Pas takimit me Komitetin për vlerësimin e situatës me koronavirusin, Kryeministri Abdulla Hoti paralajmëroi mundësinë për kthim në karantinë të disa zonave, ulje të numrit të punonjësve që punojnë brenda institucioneve publike, si dhe ndalimin e grumbullimeve me shumë persona. Jemi duke konsideru nëse duhet të ndërmarrim masa për karantinimin e disa prej lokacioneve ku ka më shumë të rastet paraqitura. Do të ndalojmë grumbullimin e personave qytetarve në hapësira të hapura ose të mbyllura për më shumë se 100 persona në çdo situatë. Qytetar, jemi në rrezik nga vala e dytë. Na ndihmoni në mënyrë që të mos kemi nevojë ta mbyllim komplet ekonominë siç ka ndodhur para 3 muajve. Sipas Hotit, numrat e shtuar të rasteve të reja kanë bërë që klinika infektive të stërmbushet me të prekur nga COVID-19. Ministri i Shëndetësisë Armand Zemaj tha se është angazhuar e gjithë potenciali shëndetësor për të menaxhuar situatën, përfshirë rritjen e numrit të respiratorëve dhe përgatitjes për testime masive. Kemi aktivizuar 3 klinika të tjera në Çekuke, Pulmon, Dermën dhe Mjekësinë Sportive që të dalin në ndihmë infektives. Kemi publikuar shpërndarjen e 3 gjumë, manualin mohuzues për veprimtaritë e hapura. Ndërsa drejtori i Institutit të Shëndetit Publik të Kosovës, Nazer Ramadani, fajsoi qytetarët që nuk zbatojnë masat mbrojtëse duke sjellë përkeqësimin e situatës. Se qytetarët të cilët nuk i përmbajnë këtyre rekomandimeve janë duke rrezikuar jetët e njerëzve. Këte nuk kanë të drejtë ta bëj askush, nuk është e drejtë askujt. Unë ju kisha lutë edhe njëherë për hir të jetëve të njerëzve. Ruani popullatën duke bartur maska, duke ruajtur distancën dhe higjienën personale. Gjatë kohës së kësaj deklarate, në Kosovë numëroheshin 87 raste të reja, 49 vdekje dhe 6 në gjendje të rëndë shëndetësore.